Por rreth projektit Marinës së Durrësit, për momentin ka më shumë fjalë, kritika, thashë theme dhe rrëmuj se sa realitet. Në një farë mënyre, realitet nuk është bërë akoma, nuk është hedhur akoma, themi, lopata e parë e dheut apo erorës, por është shitur në ma ndërtesa e parë. Kjo për të treguar, themi, një farë mënyre, ato që po ndodh midis zhurmës madhe politike në Tiranë dhe një entuziazmi deri diku edhe të pafrenuar të vlerësve ndaj një projekti që realisht është akoma ende vetëm në letër. Një projekt i cili sipas Sigurisë Shqiptare premton të sjellë rreth 2 miliard dollar investime të huaja, një projekt ku shteti shqiptar është pjesë me gati 30-33%, por sigurisht përmes edhe kritikave për dhënien e një projekti pa tender, duke shkelur dhe rregullat e Bashkimit Evropian. Pa është vërtet kështu? Dhe çfarë është ky projekt? Unë kam biseduar me Muhamet Alabarin, cili është dhe temi presidenti i kompanisë e cila do të ndërtojë, do të marrë përsipër riskun të madh të investimit gati 60% të këtij projekti në portin e vjetër të Durrësit dhe zonat përreth. Për të komentuar me mua, sot kam dy gazetarë të njohur që janë marrë dhe merren me çështjet e politikës, por dhe të ekonomisë, Shpëtim Nazarku, më mbrëmë, Shpëtim, faleminderit që me mua sot, kemi folur, mos gaboj, jam më parë për këtë çështje bashkë, kemi prekur, dhe Bardi Sedar, si një nga gazetarët më përvojë në fushën e ekonomisë dhe financave, më mbrëmë, Bardi, faleminderit që me mua sot. Por, fillimisht do doja të shkonim tek ai temi reportazh që unë kam bërë në qytetin e Durrësit, një ditë pas fillimit të shitjeve të kullës parë të këtij projekti gigant, ku pata mundësi të njihesha dhe të bisedoja edhe me Muhamet Alabarin, personi i cili në vetë parë, pra më shumë se gjithë tjerët, mund na thotë diçka më shumë për këtë projekt. Ta ndjekim. Ky vend në qytetin e Durrësit është i rëndësishëm për të shkuarën, të tashmen dhe të ardhmen e tij. Ndërtesa e Ish-Bankës tregtare të Durrësit është një nga simbolet e vjetra të këtij qyteti. Përballë është terminali i portit të Durrësit, dhe ai në vetvete një nga portet më të vjetra të Mesdhelut, që daton që nga shekulli i 7. Po ndërkohë në këtë ndërtesë të vogël, por moderne, mund të jetë gjeneza e një epoke të re të art për qytetin e Durrësit, por edhe për gjithë Shqipërinë. Projekti i Marinës së Durrësit, një projekt i cili është përfolur, është karakterizuar nga entuziazmi, është karakterizuar nga skepticizmi, nga akuzat rënda, nga përplasjet forta, nga një ligj miratuar pak më parë në kuvend, por dhe nga entuziazmi i shitjeve. Jemi këtu vetëm një ditë pas fillimit të shitjeve të apartamenteve të parë të ndërtesës parë. Shitet cilat mbaruan, pra e gjithë ndërtesa u shit brenda 8 orëve. Pra njerëzit në punë fare kanë qenë entuziast për këtë projekt, por skepticizmi mbetet dhe sot do ta testojmë atë në bisedë me vetë Muhamet Alabarin. Por kontakti parë me Alabar ishte i natyrshëm, megjithëse i pazakon. Ai afrohet dhe fillon me mua një bisedë të lirë, duke menduar se unë jam thjesht një person i interesuar për të bler dhe jo një gazetar. Pra, këto janë art i vërtet. Dhe këto gjëra dizenjohen nga specialistë. Mund të shkosh në gjithë dizenjerat e botës dhe asnjë nuk i bën kështu. Dhe për ne, trajtimi i gjithë skajeve është si parajsa, kontakti mes. Po, është si model perfekcioni. Kontakti mes personit dhe ujit, ajo është e gjitha. Si ti sjellësh njerëzit më pranë ti, për shembull, kjo është bërë qëllimisht. Në fillim ti qëndron larg, larg ujit, pastaj kur ti vjen këtu dhe zbret një herë, dy herë, dhe pastaj mund të zbresësh poshtë dhe të futësh këmbët në ujë. Unë mendoj se është një marrëdhënie tepër kritike. E di që ne flasim për ndërtimin, por sinqerisht, për ne ky është aspekti më i rëndësishëm. Nëse fusim këto brenda, fillojmë të flasim për banjat.
Dhe ne nuk duam që të ulesh atje dhe të ndjesh një siklet për shkak se banja ndodhet larg teje. Veçanërisht në plazh. Po, kjo është ajo që na pëlqen të bëjmë. Jo për biznes, por ti shohësh si... Për kultur? Ti shikosh si një artist, kur artisti krijon një vepër arti. Dhe kjo është një vepër arti. Për shembull, nëse vjen këtu dhe shikon, thjesht shikoj lartësinë e lugës në raport me dyshemen. Kjo është bërë me qëllim, sepse këtu poshtë kemi nxjerr dushet dhe banjot për të gjithë këta njerëz, që të mos rrinë me rër këtu lart. Duhet të zbresim për të bërë dusha aty poshtë. Ky është një detaj i vogël, por nëse e dashuron vërtet punën që bën, atëherë krijon. Po shoh detajet në veshën tuaj, por mendoni se mund të realizoni ato edhe në projektin tuaj të madh. Kjo është kaq e thjeshtë dhe e dini pse? Sepse jam arab. Dhe sinqerisht mendoj se kjo është ajo që më pëlqen të bëj. E kam seriozisht. Nuk ka lidhje me parat. Patjetër që çdo projekt duhet të gjenerojë përfitim. Mendoj që është idiotësi të thuash që kompania do vi këtu dhe nuk do nxjerr fitim, patyshim që do nxjerr fitim. Në fund fundit nuk po punoni për bamirësi. Por në të njëjtën kohë, nëse nuk realizon këto detaje, nuk ka shanse që të marrësh fitim. Nuk ka mënyrë tjetër. Përse ju shkon mendja tek drita e detit? Drita e detit nuk është dritë, por vepër arti. Nëse do shikoni këtë, është thjesht një vepër arti. Nuk është dritë. Ne kemi nevojë për këtë. Por përse e veçojmë këtë gjë pak më shumë? Sepse është një shtojtë arti. Por jam i sigur që ndërkohë që ndërtojmë, do të përmirësohemi. Dhe si që dini, këtu kemi edhe portin e peshkimit. Po, vepër arti. Sa kohë do zgjasë gjithë projekti? Nuk mund të përgjigjem tani, por gjërat po ecin me shumë shpejtësi. Po më kanë thënë që ndërtesat e parë do të realizohen për 2 vjet, por... Ndoshta më shpejt, sepse kontraktorët mund të ndërtojnë më shpejt. Po, ne mund të arrim këtë më shpejt, sepse po mendojmë të transferohemi këtu. Unë besoj se me anjetë e peshkimit do të kryojmë një jetë mrekullueshme në zonën përre. Veçanërisht njerëzit e kësaj zone kanë kulturën e peshkimit. Do të kemi restorantet më të mrekullueshme. Jetën e natës, atmosferën e së cilës do të sjellim nga deti në tryezë. Dhe në këtë mënyrë mund të kryojmë atë atmosferë që thjesht kemi një fije këtu. Dhe pastaj na duhet të kryojmë një fije tjetër aty. Mua më pëlqen të parkoj aty. Si? Duhet të parkoj një anije të vogël, një varg të vogël. Pa dyshim. Të dalë për një shëtitje me varg pas dite. Me të vërtet mendoj se do të jesh me fat të mund të kesh këtë dhunti dhe të kujdesesh për të. Dhe kjo është mënyra se si ne e shohim. Në fakt e gjitha kjo do të zhduk portin e vjetër. Porti vjetër luajti një rol të rëndësishëm. Por është port tregtar. Ama ky port është një nga më të mëdhenj në detin Adriatik. Mendoj se ai e pati kohën e vet. E dha kontributin e tij për Shqipërinë. Tani kontributi është i një natyre tjetër. Ky port do të jetë një nga marinat më të mëdha të mesdhel. Patyshim, patyshim, patjetër. Prandaj duhet që ta bëjmë mirë. Jam tepër i apasionuar dhe kam filluar të dizenjoj klubet. Mendoj se duhet të bëjmë dy klube marine, klube private me pishina, palestër, spa dhe ndoshta mund të bëjmë edhe dy klube plazhi. Mund të shkoni në spa dhe në restorante. Është mjaft interesante sepse nuk po flasim vetëm për apartamente, por për jetën. Po në fakt, gjithmonë ka pëlqyer kjo pjesë me këto ndërtesat e vjetra. Gjithmonë kam dashur të kem një apartament me pamje nga porti sepse është e trishtuar por dhe e disi romantike. Por unë mendoj se edhe unë. Është sentimental. Edhe unë mendoj se duhet të blej një apartament dhe e di pse? Pse? Sepse mund të ulem në balkon dhe të shikoj se si ndërtohet gjithçka, si të duket. Jam shumë i sigurt që mund ta përballoj. Ose mund të blej një apartament në balkon të mirë dhe të vendos 2 apo 3 kamera, të lidh me telefonin tim në Dubai dhe të shikoj çdo gjë live. Është e mrekullueshme. Por njerëzit djenë nderuan me vizitën e tyre. Në fakt, projekti është shpallur dhe njerëzit e kanë pëlqyer shumë. Patyshim që edhe skepticizmi është i lartë, por për arsye të kuptueshme. Nuk ka problem. Është e drejta e tyre të jenë skeptik. Por shpresoj që me kalimin e kohës të provojmë që jemi njerëz të mirë, që dëshirojmë të bëjmë gjëra të mirë. Nëse ndodh që të bëjmë ndonjë gabim të vogël,
Do kërkojmë dje sepse edhe ne nuk jemi qenie perfekte. Por për ne është vërtet diçka shumë e çmuar që njerëzit të vinë tek ne dhe të na besojnë. Sinqerisht, nëse më pyet mua, Muhammed, çfarë ka më shumë vlerë për ty? Do të të them që është besimi që njerëzit kanë tek ne. Në fakt, ky është një projekt shumë i madh dhe duhet bazohet në besim. Sigurisht, dhe emri juaj shërben si garanci. Herën tjetër dua të sjell edhe nënën time. Herën tjetër ajo duhet të vijë këtu dhe të shikojë djalin e saj të mbrapsht, që kurrë nuk ndalet. Ajo duhet krenohet me ty. Dhe më pas do sjell edhe nipër. Jeni gjysh? Po, un kam 10 nipër. Oh, nuk po ju pyes për moshën atëherë. Jam më shumë fat. Jam 65 vjeç. Oh, po m'bëni të ndihem keq. Por ndoshta më duam pak më shumë flok. Në fakt, e imagjinoj si do t'jesh 95 vjeç. Shpresoj që Zoti të më jap 95 vite aktive, sepse bota tjetër. Bota është kaq e bukur dhe po ndodhin kaq shumë gjëra të mrekullueshme. Për fat të keq, po ndodhin dhe çmendurira. Dhe i lutem Zotin që të mos zgjasin shumë. Është një luftë konstante mes mirës dhe të keqes dhe kësajt nuk kemi çfarë të bëjmë. Padyshim, padyshim. Gjoja më e rëndësishme është të mos dorëzohemi, sepse është e lehtë të dorëzohesh, është më vështirë mos dorëzohesh, por kur arrin diçka që ja vlen, atëherë vërtet është diçka e bukur. Në fakt, kur shet dikë kështu, themi që duhet të festojmë. Në fakt patëm një bisedë shumë të këndshme para kamerave, por ishte natyrshme dhe pa organizuar. Mendoni që mund ta përdorni emision? Sigurisht, mund të bëni çfarë të doni. E di që mund të flasim edhe për gjëra serioze, por padyshim, ne folëm për nipërit e mi, moshën time. Mendoni se do të bëhej unë një shpik këtu? Do dëshiroja të kisha një për ty, por nuk kam asgjë. Ndoshta herë tjetër. Por së shpejti do të drekojmë bashkë, kështu që në fakt njerëzit nga Tirana janë shumë të lidhur me Durrësin. Në fakt ne konsiderojmë njëri tjetrin si një qytet të vetëm. Më bëhet shumë qefi. Por kryeministri më motivoi kur më tha: "Muhammed, ti do t'ja dalësh mban." Dhe kështu që unë dizenjova 3 ndërtesa dhe 2 garazhe. Kështu që tani kemi gati edhe 2 ndërtesa më tepër. Sidoqoftë, për mua pak rëndësi ka nëse janë 2 apo 3 ndërtesa më shumë. Mendoj se besimi i njerëzve është gjithçka. Vendi, qeveria dhe ardhmja e Shqipërisë dhe besimi tek ne. Si që thash më parë, emri juaj është garanci, por shqiptarët në përgjithësi nuk kanë besim tek qeveria. Nuk ka problem. Sepse janë zgjënjur shumë në të kaluarën? Gjatë këtyre 3 vjetëve kam negociuar për këtë projekt dhe me të vërtet respektoj atë që më bën shkëlqësia e tij Edi Rama. Më pëlqen zemra e tij. Mendon për popullin, i bën punën të pastra, premton dhe realizon pavarësisht presionit politik. Dhe për këtë unë do të mbështes dhe do e realizoj diçka që të bëjmë gjithë botën të. Në fakt, për të qenë sinqert, nuk kam parë askund diçka të tillë. Kjo është diçka që kemi bërë tani. Faleminderit. Modestisht them që kam qenë pothuajse kudo. Tani po ushtron më tepër presion që të punoj më mirë. Në fakt, ju e keni vënë vetë veten në presion. Shikoni çfarë po përpiqeni të ushisni njerëzve. Kështu që presioni është i gjithë për ju. Unë kam qenë në Dubai dhe në Abu Dhabi, kam parë ndërtimet edhe tuajt, por kjo është diçka tjetër. Dakor, por ajo që kemi bërë në Dubai është e vjetër. Kjo është diçka tërësisht e re. I ke parë modelet e apartamenteve tona këtu? Po, po, i kam parë. Në Dubai nuk kemi bërë asgjë të tillë. Kjo është më e avancuar se në Dubai. Të betohem. Kjo është ndërtesa tjetër për cilën folët? Po, kjo është ndërtesa e re, por është shpirti i dizajnit. Dëshironi që ngjitemi lart? Dakor, shkojmë. Atëherë, më thoni pak për këtë. Siç e dini, ne jemi të rinj në treg. Jemi të rinj për njerëzit në Shqipëri. Në 28 vitet e kaluara kemi mësuar disa gjëra dhe dëshirojmë që njerëzit të shohin shpirtin e mënyrës sonë të të menduarit. Kjo është me të vërtetë e rëndësishme. Ajo që ju do shikoni këtu është shpirti i mënyrës se si ne dëshirojmë jetën e bukur. Çdo detaj, vatra e zjarrit, makina klasike. Për shembull, kjo këtu, për ne është një vepër arti. Kjo është një vepër e përfunduar arti, që tregon se si duhet të jetë një jetë e përmbushur. Do të thënë, me modesti ju po mundoheni që të impononi dhe një ndjesi tjetër kulturë të tjetuarit. A nuk është kështu? Po ashtu është. Por si mund ta kemi një jetesë të bukur dhe komode? Dhe është kaq e thjeshtë për ta bërë nëse ke pasion dhe je sinqert. Në fakt, është punë e vështirë. Por për ne është tepër zbavitse. Tepër zbavitse. Po,
sikur keni vendosur. Ne nuk e kemi për detyrë që ta bëjmë, por është thjesht shpirti. E di çfarë më pëlqen? Ajo që dua të them, sepse kam qenë dhe kam udhëtuar edhe në përvende ndryshme arabe dhe madje edhe në përshtëpitë klasike të njerëzve të rëndësishëm atje, por edhe qytetet në përgjithësi në vende arabe kanë struktura të rënda. Ndërsa këtu është po, struktura, por miqëra fjala këtu është tipike. Këtu kanë ngjyra të thjeshta. Dhe ky është një korridor tipik i një prej ndërtesave tuaja. Dhe asgjë tjetër. Por si mund ta pasurosh atë? Dhe nuk kushton shumë. Shikojni pamjen e këtij korridori. Ju bën të thoni po vini në apartamentin tim apo në një hotel. Atëherë, mirë se vini në hotelin tuaj. Në hotelin tuaj luksoz. A mos është kjo pika juaj e suksesit, sepse në këndvështrimin tim mund të them gjithmonë që shtëpia ime ku unë dua të jetoj duhet të jetë në fakt si një hotel me 5 yje. Pikërisht, do të më pëlqente të kishit një këndvështrim të tillë kur ktheheni në shtëpi. Pse të mos jetoj në një hotel të bukur që nuk kushton shumë? Dhe në fakt kushton më pak. Por kjo nuk kushton shumë, $150. Po, është e vërtet. Të jep ndjesi tjetër. Pse të mos e kornizoj bukur hyrjen time dhe të vendos një dritë të bukur? Dakord, kjo do të kushtoj $160 apo $50, por mos u bëj kopratë. Në fakt, gjërat kushtojnë më pak kur janë më të thjeshta. Dhe siç mund ta shihni, për ne aroma e ambientit është shumë e rëndësishme. E shihni aromën? E di. Mendoj se duhet t'u afrojmë të gjithë njerëzve. Kjo është diçka tipike arabe, por a është më mirë që keni një ndjesi të fortë nuhati edhe arome? Në fakt un kam jetuar në lindjen e largët të aromës. Por gjithsesi, nëse do të na duhet ta bëjmë një, pse të mos i bëjmë gjërat reale? Pse duhet të bëjmë një kuzhinë të mërzitshme? Pse të mos e bëjmë të vërtetë funksionale? Jo, të më tregoj që ka jetë dhe gjallëri. Pra mos t'i fshesh gjërat, por t'i ekspozosh ato. Po, dhe mendoj se unë dua që kur të hy brenda, të ndjesh që ke hyrë në një shtëpi të vërtet. Dhe me qëra fjala, kjo kërkon shumë planifikim. E di. Me siguri që ke ardhur këtu edhe më parë, apo jo? Po, erdha dhe e pashtë dhe prandaj ju ftova që të dilnim. Më pëlqen kur gjërat janë të vërteta. Tani, nëse ti më thua që jeton në një shtëpi shumë të madhe, mua do të më pëlqente të jetoja kështu. Edhe mua më pëlqen. Edhe mua më pëlqen këtu sepse është një ambient i ngrohtë dhe i këndshëm. Duhet të them, pse duhet të jetosh në një shtëpi të madhe, që t'ua tregosh dhjerve sa të madhe e ke, sepse në fund fundit, sira që ti zë, ku ti jeton, praktikisht janë tepër të vogla. Dhe di çfarë më pëlqen më shumë për shembull kjo tavolinë e vogël. E pse duhet një tavolinë e madhe? E di pse? Kërkoj ndjes. Kjo është jeta reale, dy njerëz që han përballë njëri tjetrit. E di çfarë? Njerëzit mendojnë se jam shumë i zgjuar, por nuk jam shumë i zgjuar. Unë thjesht kopjoj të tjerët. Dhe pastaj, kur shkon në Francë dhe ulesh në një tavolinë kaq të vogël dhe pi kafen tënde, vaktin tënd dhe kafen ekspres, dhe më pëlqen mënyra e tyre e të menduarit. U them shpesh njerëzve, nuk duhet të jeni të mëdhenj, duhet të jeni të bukur. Duhet të jeni të vërtet, pse duhet të kesh në tavolinë të madhe? Sa herë një të duhesh të ftosh njerëz të tjerë, 20-30 veta në tavolinë? Nuk e di, gjithsesi sa herë ulem, realisht për të ngrënë. Nuk doja ta thoja, por shpesh i shoh njerëzit që vetëm ulen në divan dhe shohin televizor. E di, a mund të dalim jashtë të lutem? Po. Kjo është një banjë normale, nuk ka asnjë problem me këtë banjë, por sa i respektuar mund të ndiheshe nëse do të shtoni një raf të vendosnim dritë poshtë ti. Ne shpenzojmë kohë të konsiderueshme për dizenjimin e këtyre detajeve. Edhe e bën projektit të duket sa më realist, sepse kur e bën tepër luksos, duket edhe shumë fals. Është e vërtet. Duket fals, nuk është e mirë. Pra, kjo është ideja. Një vajzë re jeton këtu. Asaj i pëlqen violina dhe ndjek shumë modën. Po. I pëlqen të vishet bukur. E she? Kjo më pëlqen shumë. E di çfarë u them vajzave të mia kur dalim për të blerë? Më shumë, më shumë, më shumë. Ato mund të duken të vërteta. E shikon që po ndodh këtu? Ups, dikush jeton vërtet këtu. Vërtet po luan në violin me sa duket. Mendoj se nuk ka asgjë që lidhet me stilin dhe njerëzit, janë të thjesht, shumë të thjesht. Asgjë. Por mendoj se na tregon se si mund të jetojmë me të bukur, siç e thash dhe më parë, pse duhet të shkoj në një hotel luksos që të ndjejë se jeton. Do me thonë? Kjo është. Kjo është ana tjetër dhe njerëzit që më njohin mirë e dinë që unë them të vërtetën. Në fakt, dhe apartamentin tim e kam ndërtuar si një hotel, sepse na pëlqen kaq shumë kur dalim dhe kur shkojmë në për hotele. Po, po.
Ç'të keqe ka të kesh një dhomë të thjeshtë si kjo këtu? Unë vishem këtu. Më tha që ju pëlqen mënyra se si vishem. Unë vishem këtu. Po bësha ka. Po. Por më pëlqen ideja. Eja dhe shko pa këtu. Më pëlqen ideja që kam njerëz të mrekullueshëm që punojnë për mua. Ata vën bijuterit, syzet e diellit, hedhin parfum. Dhe ke vendosur pasqyrën, në fakt është gjetje e zgjuar, sepse duket më e madhe. Po. Po e di çfarë më pëlqen? Lartësia, ajri, frymëmarrja. Ky apartament duket sikur merr frym. Ka shumë frym, ka shumë oksigjen. Dhe e di cila është ana pozitive? Ne gjithashtu dëgjojmë njerëzit. Ata vijnë dhe na tregojnë çfarë u pëlqen e çfarë nuk u pëlqen. Po, por në këtë rast ju në fakt u impononi njerëz me mënyrën se si duhet jetojnë. Vetëm këtë vend. Dëgjoj, është vetëm në këtë ndërtesë. Debatohet shumë mbi dizajnin e kuzhinave, të garderobës dhe janë gjithashtu edhe njerëzit që duan të vendosin vetë kuzhinën. Por ne jemi duke mësuar sepse njerëzit nga kultura të ndryshme i bëjnë gjërat ndryshe. Ndryshe është në Dubai, ndryshe është në Shqipëri. Prandaj, mendoj se ky është një rast i mirë për të mësuar. Po, ana pozitive e këtij projekti është që shqiptarët janë të lidhur shumë me shtëpitë e tyre, me habitatin e tyre. Po, me vendin në cilin ata jetojnë. Ata e respektojnë atë. Për shembull, ti shkon në Britaninë e Madhe, hyn në banjet e tyre dhe thua, "Jo, faleminderit, nuk është për mua." Mendo, britanikët vendosin tapetin brenda banjos. Imagjinoni. Por shqiptarët kanë një kulturë tjetër të jetuare. Ata i respektojnë shtëpitë, apartamentet e tyre dhe e konsiderojnë shtëpinë si një vend të shenjtë. Ne nuk e di, por kjo duhet t'ju ndërgjegjësoj edhe më shumë për rëndësinë e këtij projekti. Është e vërtetë. Aktualisht po punohet shumë me detajet e kornizave të dyerve dhe detajet e tjera. Këtu ne kemi dyer sepse donim të lëviznim lirshëm. Por po studiojmë shumë dorezat e dyerve dhe detajet e tjera të cilat pëlqehen nga njerëzit tanë. Ju falenderoj nga zemra. Okay, mendoj se shpresoj që pamjet e paraqitura të jenë dukur sa më reale dhe shpresoj që kjo të gjë të funksionojë. Nëse do jetë kështu, e kam fjallën në mënyrë simbolike për gjithë projektin, apo jo? Si që mund të shihni, puna që po bëjnë inxhinierët tanë në plazh është e pabesueshme. Pra ju thatë që do ta sillni rërën nga detyra? Po, ne sillim rërën nga një vend tjetër. Që duket më natural. Kërkuesit e oborrit mbretëror po kryen një studim të detajuar të plazhit, kështu që po thuajse e kemi përfunduar. Në fakt, tani po kryejmë një studim të detajuar të plazhit dhe tashmë kemi përgatitur edhe zgjidhjet për të ecur përpara. Dëshironi të zbresim dhe të bisedojmë gjëra më serioze? Kam gjithmonë pyetje për t'u drejtuar. Të pesë jemi me zotin Muhammed Alabar për disa pyetje, pasi pam në pjesën e parë bisedën që u bëra më të lidhur me projektin e marinës këtu në qytetin e Durrësit. Një projekt fantastik, por sigurisht skepticizmi dhe pyetjet mbeten. Zoti Alabar, ju patët një ditë fantastike dje me shitjet apo jo? Zoti është i mirë dhe ne jemi shumë e fatë që njerëzit na besojnë dhe erdhën të na antakonin. Atëherë si shkoi? Ishte si fest. Njerëzit ishin të lumtur, bën foto bashkë, sollën fëmijët. Një gjë e tillë nuk më ka ndodhur kurrë më parë. Dhe në këtë mënyrë na vunën presion sepse ata besojnë dhe kanë besim tek ne. Dhe kjo është një gjë shumë e bukur. Përsa i përket besimit, e biseduam dhe më parë emri juaj padyshim që përfaqëson një nivel të lartë besueshmërie. Ju faleminderit. Por e njëjta gjë nuk vlen edhe për partnerin tuaj shqiptar, pra për shtetin shqiptar, i cili zotron 30-33% të projektit. Kur vjen fjala për t'i besuar parat tona qeverisën, ne kemi patur zhgënjimet tona. Ndoshta ju kanë folur për vitin 1997 dhe skemat piramidale dhe tjera si këto. Prandaj disa njerëz thonë se Alabar po shet ajër, që në një farë mënyre është vërtet pasi projekti ende nuk ka filluar. Kur do të fillojë projekti dhe sa do të zgjas që kjo mrekulli në projekt të bëhet realitet? Pikë së pari mendoj se nuk është e drejtë të flasim kështu për Shqipërinë, sepse mendoj se qeveritë shqiptare. Pra, qeveritë shqiptare në shumë. Po, qeveritë shqiptare, sepse mendoj se e gjithë bota i merr këto mësime të vështira nga qeveritë. Ju lutem, e jeni në lindjen e mesme në Amerikën dhe në Afrikën e Jugut. Kështu që qetësoni. Për fat të keq, është një proces mësimi përmes të cilit kalojnë të gjitha kombet.
Texas, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Mbretëria e Bashkuar. Historia e tyre është mjaft e keqe, por mendoj se ne nxjerrim mësime nga e kaluara. Dhe me çfarë kanë parë në këto 2 apo 3 vitet e fundit gjatë negociatave me qeverinë. Qeveria juaj ka nxjerrë mësimet e saj nga e kaluara. E përshëndes Zotin Rama dhe ekipin e tij për punën e mrekullueshme që kanë bërë. Nëse njerëzit kanë dyshime, është më se normale. Është e drejta e tyre të kenë dyshime. Nuk ka problem. Unë kam më shumë se 28 vjet në këtë biznes. Kam ndërmarr projekte masive dhe njerëzit kanë frikë nga projektet e mëdha. Kam frikë nga biznesmenët sepse ndonjëherë ne i zhgënjejmë. Dhe në këtë pjesë nuk u vë as pak faj. Ajo që dua të them është se njerëzit duhet të kuptojnë që nëse parlamenti na e dha aprovimin 2 javë më parë, ky proces ka 2 vjet që zgjat. Në këto 2 vjet ne kemi kryer vizita, kemi dizenjuar, pra gjithë këto procese siç e dini nuk mund të ndodhin në vetëm 2 javë. Sigurisht dhe veçanërisht detajet e vogla që më treguat më parë. Ajo që dua të them është, ju lutem, më jepni një mundësi. Kam qëllime të mira, e dua shumë Shqipërinë. Më pëlqen mikpritja e njerëzve këtu dhe ju premtoj që nuk do t'ju zhgënjej. Thjesht lutem që të bëjmë vetëm gabime të vogla, sepse kur punojmë me projekte të mëdha, bëjmë edhe gabime. Por shpresoj që bazuar edhe në përvojën e mëparshme që kemi, ky projekt do të jetë një nga projektet më të jashtëzakonshëm që kam ndërmarr në jetën time. Edhe më i madh se ndërtimi i qendrës së Dubajit. Kur realizova ndërtimin e qendrës të Dubajit, që fal Zotit doli me sukses. Nuk kisha një uri të mjaftueshme mbi ato detajet e vogla për të cilat folëm bashkë pak më parë. Nuk kisha shumë një uri mbi artin, ushqimin apo muzikën, ndërsa tani ne flasim për artin, pemët, muzikën, për artin dhe marinën më tepër se sa për vetë ndërtesat, dhe kjo është gjëja e duhur. Sepse në fakt ky është kuptimi i jetës. Kjo është jeta. Dakor, ti mund të më japësh një apartament, por çfarë ndodh nëse rrugët nuk janë të pastra, pemët nuk janë të bukura, kafeni nuk është në vendin e duhur. Hoteli nuk është ndërtuar siç duhet dhe marina nuk është projektuar mirë. Restorantet nuk janë kombinuar siç duhet dhe ti nuk ke mjaftueshëm art dhe muzikë. Dhe unë mendoj se kjo nuk është jetë. Zotë Alabar, mendova se do të më thërrisnit Muhammed. Mundem? Ju lutem. Mendova se jo, unë mendoj që ka vetëm një Muhammed, por ndoshta mund të ketë dy. Po bëj shaka. Faleminderit. Muhammed, ndjemi juaj është shumë e rëndësishëm dhe kompania juaj gjithashtu, por këtu ka shumë diskutime dhe njerëzit janë shumë skeptik dhe duan të dinë se kush i zotron në të vërtet 60% të këtij projekti. Mund na thoni më shumë rreth kësaj? Po, ky këtu. Je ti? Ky këtu kam qenë. Nga vin parat? Po. Ju e dini, si thuhet follow the money, pra shikon nga vin parat. Dikush po ndjek paratë dhe nuk e di cilat janë arsyet, ndoshta njerëzit që vinë për të blerë shtëpi e meritojnë të kenë një përgjigje. Jo ata që thjesht po pyesin. Po, patjetër, mendoj se njerëzit kanë të drejtë të pyesin dhe padyshim të marrin edhe përgjigjet. Mendoj se nëse nuk e ke bezdi, mund të hapësh internetin dhe të lexosh se me se merresh gjatë jetës. Dhe në këtë pikë mendoj se interneti na ka sjell transparencë. Po, e vërtetë. Me çfarë projektesh merrem? Çfitim nxjerr kompania ime sepse kompania ime së bashku me bizneset e tjera janë publike. Gjatë këtyre 3 vjetëve, kam kaluar në një proces të imt hetimi nga qeveria shqiptare, në të cilin duhet të dorëzoja dokumentacionin e duhur për të gjitha kompanitë e mia, të plotësoja gjithë formularët e nevojshëm, dhe mendoj se është më e lehtë të transferoj gjithë paratë e mia në Dubai sesa në Shqipëri, sepse është një transaksion i drejtë për drejtë. Muhammed, është... Nuk kam asnjë partner. Un kam partner në lindjen e mesme. Pa do të thënë je vetëm? Po, po, jam vetëm. Kam partnerët e mi në lindjen e mesme. Jam vendimash. Do të thënë janë kryesisht parat e tua? Po, kam më shumë se 51%. Si mund të investosh kaj shumë nga parat e tua në një vënd si Shqipëria? Po, si mund të investosh para në lindjen e mesme dhe të ndërtosh kullën më të lartë në shkretë të tjerë? Si mund të investosh para në Egjipt apo në Pakistan, Liban, Marok? Në fakt, po. Aha. Në Jordani, mendoj se kjo është ajo që bëjmë. Ky është biznesi ynë. Disa projekte ecin shumë mirë, disa të tjerë nuk ecin mirë. Si mund të investoj në Serbi, kur prodhimi i brendshëm bruto ishte -1? Sepse bazohet në besimin optimist që jeta do të bëhet më mirë. Dhe mendoj se jemi njerëz optimistë dhe se në qoftë se nuk do të mendonim në këtë mënyrë, bota do ishte një katastrofë vërtet. Dhe kjo ka të bëjë me optimizmin që bota do të bëhet më mirë. Nga koha në të cilin fillova negociata deri tani, Shqipëria ka ecur përpara. Rrugët janë përmirësuar, qeveria e përmirësuar, hotelet janë përmirësuar, çmimet janë përmirësuar. Çfarë tjetër mund të them?
Ti e magjistar në shitje. Jo, por është e vërtet, apo jo? Do më thënë, ja ku e keni përgjigjen. Po kam dëgjuar se disa kompani ndërtimi vendase janë tërhequr nga këto tendera tuaja sepse nuk u përqen rregullat rigoroze dhe mënyra se si ju operoni në biznes. Tani, në fakt unë mendoj që këto duhet ta merrni në kompliment. Jo, unë nuk dua askë. Në fakt, e them këtë sepse ju duket sikur po impononi një kulturë tjetër të mënyrës së të bëret biznes. Jo, dhe unë shpresoj që ata bëjnë biznes me ne. Nuk kam dieni për këtë fakt. Jo, unë ata shën kuptimin e mirë të fjalës sepse kur dikush vjen më thot, "Oh, ai ka rregulla rigoroze." Në fakt është kjo që ajo na duhet, ajo që e ka munguar vendit. Muam më pëlqen të bëj biznes sipas mënyrës sime. Dhe nëse nuk të pëlqen mënyra ime, më vjen shumë keq sepse unë jam një njerëz i fokusuar tek detajet. Ne jemi shumë të fiksuar pas materialeve. Dhe cilësisë sepse njerëzit kanë besim tek ne. Vinë dhe na paguajnë bazuar mbi një ëndër, dhe ajo ëndër nuk mund të jetë më e mirë se premtimi që ne kemi bërë. Por reagimi im nga kontraktorët dhe arkitektët në zonën e Durrësit ka qenë shumë pozitiv. Por është e vërtet që ne kemi rregulla tepër rigoroze. Një nga gjërat që kam kuptuar më qartë nga projekti, porti aktual i Durrësit, ashtu siç është sot dhe për funksionet që ai kryen, së shpejti do të zhduket. Pra do të sjell para? Unë mendoj se ka përmbushur qëllimin e vet, dhe tani ka ardhur koha për diçka tërësisht ndryshe. Tërësisht të gjallë e të bukur, që i shton vetbesim, turizëm, bukuri dhe jetë. Dhe për këtë jam shumë i lumtur që do jemi ne që do e realizojmë. Do sjell para për qytetin apo për gjithë vendin? Patjetër që po. Ne po flisim më parë që mund të hapen rreth 14-15,000 vende pune. Zakonisht projektet të mëdha si këtë duhet t'i shtojnë prodhimit të brendshëm bruto rreth 4-5%. 4.5% prodhimit të brendshëm bruto? Po, 4-5% të prodhimit të brendshëm bruto të qytetit. Studimet tona gjithmonë e tregojnë, por përsa i përket turizmit, është i jashtëzakonshëm. Ju premtoj që nëse do e bëjmë projektin siç duhet, çdo turist që do të vinë në Shqipëri, 90% e tyre do të vinë këtu. Më kujtohet në fakt kur Malizi ndërtoi diçka të ngjashme, por ata kanë bërë një punë të mirë. Por kanë bërë një punë të mirë, por është tërësisht. Për mendimin tim, është tërësisht e vjetër. Jam dakord. Ky projekt është një kalibër tjetër. Por ne kemi mësuar nga ata, sepse shkuam atje dhe kemi kryer studime. Në Malin e Zi? Po, sepse duhet të mësojmë nga të tjerët. Sepse më kujtohet që futbollist të njohur si Beckham apo këngëtar si Madonna patën bler shtëpi atje. Kanë punuar mirë. Po këtë projekt e realizuan atje Marina Bay? Jo, projektin e Farit. Po, Fari. Artist. Kush do të ndërtoj? E kanë fjalën për fushin punëtore nga Shqipëria apo do e sillni nga jashtë? Jo, kudo ku punojmë, preferojmë të përdorim fuqinë punëtore vendase. Zgjedhim kontraktor të mirë vendas dhe fuqinë punëtore vendase. Muhamet, e di çfarë ka ndodhur në këtë vend? Dhe unë ka pasur një debat të madh me ndërtues dhe investitorë të fuqishëm vendas, si dhe me biznesmen lokal. Ata shesin shtëpi në Tiranë dhe i shesin me 5000 euro metrin katror, por punëtorët, pra ata që punojnë me hekur dhe beton, paguhen vetëm me 300 euro në muaj. Dhe më pas, po këto biznesmen ankohen se përse njerëzit po largohen. Patjetër që do largohen, sepse nëse ti e shet një shtëpi me 4000 euro metrin katror dhe punëtorët i paguhen me 300 euro në muaj, sigurisht që këta punëtorë do largohen. Dhe prandaj kjo është pyetja ime. Si do të paguhen njerëzit, me cilat standarde? Ne operojmë me kompani ndërtimi dhe nuk i kryejmë vetë ndërtimet. Por ju mund të vendosni rregulla. Sërisht mund të shihni bizneset tona nga Maroku në Kalkuta. Lajmi i mirë është, le të marrim Serbin si shembull. Lajmi i mirë është se sapo fillon progresi ekonomik në një vend, pagat e të gjithë përmirësohen. Përfshi këtu edhe ato të punëtorëve. Sa më shumë të bëjmë biznes, aq më shumë do të përmirësohen pagat. E kam parë këtë në të gjitha këto vende. Mos u shqetëso për pagat me 300 euro në muaj, sepse kjo situatë do të ndryshojë. Dhe ashtu si po rritemi ne, duhet të ndryshojë. Jo, po. Jam i shqetësuar sepse nuk jetojnë shumë njerëz në këtë vend. Dëshiroj që projekte si ky t'i mbajnë njerëzit në Shqipëri. Lajmi i mirë është se të gjithë e dinë që do të paguhen më mirë diku tjetër, kështu që të gjithë po largohen. Nëse më kuptoni drejt. Dakor. Dëshiroj që t'i kthehem njerëz për akuzave të ngritura, kështu që më duhet të pyes. Padyshim. Patjetër. UAE
Thuhet se Emiratet e Bashkuara Arabe janë një vend i sigurt për parat e thata, pra cash, të padeklaruara. Por Shqipëria ka shumë korrupsion. Dhe shumë prej parave të korrupsionit mund të shkojnë në vende të tilla si Emiratet e Bashkuara Arabe dhe mund të kthehen këtu të pastruara përmes projekteve të ndërtimit si ky. Cila është përgjigja juaj mbi këtë pikë të akuzës? Për të qenë i sinqert, ndihem shumë në siklet që ti përgjigjem kësaj pyetje, sepse... E di, por... Nuk ka problem, por si që thash... Si që thash, këto janë pyetje dhe... Nuk ka problem, por njerëzit thjesht nuk e di se sa të rrepta janë rregullat e sistemit bankar në Emiratet e Bashkuara. Dhe ky është rregulli numër 1. Dhe rregulli numër 2 është, si që përmenda më parë, unë drejtoj kompani tepër të mëdha dhe nuk mund t'i fshihem sistemit bankar. Nuk mund t'i fshihem hetimit publik dhe madje, nuk mund t'u fshihem as qeverive. Edhe sikur doje nuk do mundi apo jo. Pikërisht, nuk është e mundur. Sot çdo gjë është kaq transparente dhe mendoj se njerëzit thjesht duhet të më japin besimin e tyre. Kjo është e gjitha dhe të them të drejtën, kur nuk më është drejtuar një pyetje e tillë, por njerëzit kanë të drejtë të pyesin. Unë nuk merrem me gjëra të tilla. Nuk përzihem dhe as nuk kam takuar ndonjëherë njerëz që merren me këtë lloj biznesi. Njerëzit thjesht duhet të më japin një mundësi. Në fakt, i gjithë faktori politik duhet i kishte dhënë një mundësi këtij projekti, por këtu çdo gjë bëhet edhe për arsye politike. Ndoshta nuk e kanë me të keq, por e përdorin për qëllimet e tyre. Ky projekt do të zgjasë sa 10-15 vjet? Ndoshta më pak. Më pak? Ashtu si po ecin puna. Le të themi më pak, por le të quajmë që do të zgjasë 10 vjet. Dhe në këtë vend, zgjedhjet elektorale bëhen çdo 4 vjet. Mendoni se ky projekt do të mbijetojë rotacionit politik, ose fjala bie një qeveri e re që do të formohet nga një parti e re, mund vjet aty thojë që ne do ta ndërpresim këtë projekt. A keni frikë se kjo gjë mund të ndodhë? Kjo mund të ndodhë në çdo vend ku operoj. Po ndaj dhe po ju pyet sepse tashmë mund të jeni përballur me situata të ngjashme. Një gjë e di me siguri se qeveritë, qofshin ato në pushtet apo në opozitë, të gjithë duan progresin. Të gjitha qeveritë në një sistem demokratik duan t'i provojnë publikut që po ecin përpara. Mendoj se po të ndalojnë dikë që ndërton një ndërtesë apo dyqan, apo që bën një projekt kaq të madh, do të ishte shenja një katastrofe të vërtetë. Kjo nuk është rruga e drejtë dhe ne duhet të bëjmë gjën e duhur. Më fal sepse nuk ju përgjigja pyetjes në lidhje me harkun kohor kur duhet të fillojmë. Po. Është shpallur tenderi ynë i parë ndërtimit. Dhe pa besuar. Po, e vërtet. Po, vërtet. Kështu që të mos gabohem, presim që në rreth 4 javë të marrim çmimet e ofertës dhe pasi të kaloj kjo fazë, shpresoj që për një muaj e gjysmë apo 2 filloni punën. Të instaloni vinçat? Të instalojmë vinçat dhe të fillojmë punë. Do më thënë nuk e di nëse kontraktorët fillimisht instalojmë vinçat apo fillojnë gërmimet. Mendoj se pas aktivitetit të dieshëm, nuk kemi arsye pse të ndalojmë. Duket fantastike. Po, do më thënë, në fakt ajo çka më befason është entuziazmi i njerëzve, shpreh gjithashtu dhe zhgënjimin që vendi ka patur për të pasur projekte kësaj natyre, të cilat me të vërtetë funksionojnë. Pikërisht, për këtë arsye, pika tjetër që duhet të marrim parasysh është që ne duhet të fillojmë biznesin në ndërtimit të besimit në vend. Pash që CNN, televizionet e reja dhe televizionet e tjera të mëdha i dhanë hapësirën e duhur, që do të thotë se gjëra serioze po ndodhin në këtë vend. Dhe sinjali që ne duhet të dërgojmë është që duhet të vini e të bashkoheni maratonës. Kam dhe një pyetje të fundit sepse gjithmonë kam dashur të pyes. Si që thash edhe më parë, njerëzit nga Tirana dhe Durrësi preferojnë ta konsiderojnë njëri tjetrin si dy pjesë të së tërës. Dhe gjithmonë ka ekzistuar projekti i bashkimit të dy qyteteve në zonën industriale mes Durrësit dhe Tiranës, duke quajtur Durana. Nuk e di nëse keni dëgjuar për këtë projekt, ndoshta kryeministri miku juaj mund t'ju flasë më gjatë rreth tij. Në fakt, ky port ka pasur gjithmonë një rëndësi historike. Që më shumë se 1.000 apo 2.000 vjetë më parë. Tani, ky projekt do të zhduk të port, apo ky port do ndërtohet diku tjetër? Mendoj se ndoshta kanë filluar që të shpallin tenderin për portin e ri. Duhet të kenë hapur tenderin sepse e di që projekti ka përfunduar. Përtet, pra në Porto Romano? Po, më në veri. Dhe kjo po ndodhë të kësa po flasim. Pra? Sepse unë po i shtyje kontraktorët në teren, kështu që bëjmë mirë të largohen. Bëjmë mirë që të largohen.
Mohamed, ky ishte takimi ynë i parë. Ju falenderoj. Ishte takimi ynë i parë pas shiteve të mëdha që organizuat dhe ju uroj suksese në të ardhmen, jo vetëm juve, por dhe vendit tonë këtë rast. Dhe ju lutem, mos i zgënjeni shqiptarët. Patjetër që jo. Gjithashtu dëshiroj që t'ju falenderoj që morët mundimin dhe erdhët më takuat. Vizituat ambientin ton të vogël. Pas një muaji do të hapim qendrën tonë në Tiranë dhe më lejoni që t'i shpreh publikut mirënjohjen për besimin që kanë dhënë dhe i falenderoj ata mira njerëz që fal Zotit erdhën e na vizituan, që na kanë shkruar në postën elektronike dhe që na kanë telefonuar. Ju jap fjalën që nuk do t'ju zhgënjej sepse këtë projekt e kam shumë për zemër. Faleminderit, ishte kënaqësi. Ju faleminderit. Ju uroj shumë sukses.